Pasagjerët mbeten në Milano dhe Stambol, zogjt sulmojnë avionin e Air Albania në Rinas. Mbi 200 pasagjerë të kompanisë Air Albania mbetën në pritje në aeroportin e Stambolit. Qindra pasagjerë që udhëtonin me linjën Air Albania nuk kanë mundur të fluturojnë, raportuan disa media referuar denoncimit të pasagjerëve. Problematika ka qenë linja Stambol-Tiranë dhe Anasjelta si dhe fluturimet drejt Milanos, të cilat një dit më par u anulluan. Si pas informacioneve, mbi 200 pasagjer kanë 28 orë në aeroportin e Stambolit që presin të kthehen në Tiranë, por nuk kanë patur asnjë informacion nga kompania Air Albania se çfarë ka ndodhur me fluturimin e tyre. Pas anullimit të një dite më parë të dielën fluturimit tyre është shtyrë për disa orë. Në faqen e aeroportit të Nën Tereza njoftohen se fluturimi Istanbul-Tiranë me këtë linjë do të vonohet mbi 6 orë. Edhe nisjet nga Tirana në Istanbul janë shtyrë duke i lënë pasagjerët me orë të gjata pritje. Ndërkohë, kompania në faqen e saj zyrtare dhe përmes disa personazheve që i paguan për PR e marketing ka shpërndar një lajmërim ku thekson se avioni i saj u sulmua nga zogjt në Rinas. Në një verifikim online tregon se kompania Air Albania me gjithë destinacionet që reklamon ka një kapacitet reduktuar operacional me vetëm 2 avion, konkretisht një Airbus A320-200 me një tjetër Airbus A319-100. Avioni Boeing që kjo kompani përdori për pak muaj nuk është më në dispozicion të saj, ndërkohë që avioni tret është charteri që përdor kryeministri Edi Rama në lëvizjet e tij jashtë Shqipërisë dhe nuk është për përdorim komercial.